Și vreau baclava în îndur, ce s-o cu ideați și mă vrei au o zamră, mi se na că ne o. Când ați zis eu că în studio fain de recenior, mă fac bai ramen, îndur și iubă. Mir se erde, kush e ka gatu baklavën? Tu mani të vërtetën, ju apo nona? Asta. E keni vlera? Sa po shumë koha. Sa po e patëm realisht një storie që tregoj ke që disa e praktikojnë realisht me vlerë baklavë, për ata angazhimeve të shumta që veç kanë. E janë ulune, rehatohne, më thoni fillimisht si jeni? Mirë. Si shkoj që para ditja për bajram? Shumë mirë, si për fest mo. Qësh është zakonisht dita e bajramit për juve? Dita e bajramit shumë mirë, normalisht sikur festat, gjitha festat që i festojmë. Se na i festojmë krejt festat. Edhe me të kalzu drejt, dhe qysh mirë është edhe kur vjen festa, po dhe qysh pak e... Nuk përdo këtë shumë feste, për fest me kemë për dit, tavolina e mbushne për dit, edhe po e ka atë lezetin e vetë. E ka lezetin e vetë. Përso ka ndryshu ndër vite, prej kur ju e mbani me në bajramin, kjo prit jam i saferve, shkuarja për vizit, koha kur i lejshëm tesha të koka për mi vesh mesër mëngjes. Ka ndryshu pak se ma herë që thoi një vike era fest. Edhe i shkon për shkak se i shimkon fmi edhe të i lon tesha të palune, ne se kena mi vesh edhe... Edhe që atëherë kemi pasat e ndjenjën e festës. Sot pe presim një arrit këjtë fëmija, dhe qysh, atë në veshë pe presim ditën, po përgatitem për qitë ditë dhe... Po ju për bajram, a shkoni ma shumë në vizita, apo vinë të tjerët me ju vizitu juve? Qysh, a prejtë ma shumë misafira shkoni? Zakonisht na shkojmë, po dhe presim. Më vartë, qysh këkina me kohen, i thirim, po... A di shka dilë ti falëse? Ti po din me folën e jo. Që të pithojnë kësa, jo s'po din. Jo s'po din me folën, e provova apo di, po jas. Jo s'po din me folën, apo shme krua. Ok, janë ndronë. A po të brengos, ndodhë pak kë fakt që po të thonë që nuk po din me folën? Po, me thonë drejten jo, dhe shumë se... Që din me folën. Ndi, po dyqyr, në bëndë vendit unë e kam pak e më përflem. E provova s'pu muj. Mrapa kamerave nuk i nalet, muja. Mrapa kamerave nuk nalet. E pse më para kamerave ki problem, se u mytë të dalë para kamerave, muj qikë. Nuk e bitë para kamerave për e. Nuk e di, vetë kom qashtu para kamerave problem, ma problem. E qka ju kishë thonë krejt goj ligave në këto momente që thonë s'po din me folë? Në bashkë. Unë e di me folë, po nuk muj para kamerave, se mrapa kamerave, po, di shumë me folë. Po ti s'po t'nale t'goja, moj bilëk, ti po folë ma pak. Kemi, dhe qyshe, i kena punt me rënda, atë kështë i bojmë, mos mu përla. Dhe të botrës ja ke lunë rëndin, me folë ti, me knu, me me bu plane mrapa kamerave dhe kjo. Një gjo është e qartë, si do më sëtë ku është rjetet sociale vërshojnë gjithande i gojtë, e ligas mundem me ndojnë. Me rëndësi me adit vlerat vetit tjerat shkojnë e vinë. Tash, ju, a qoheni me përgadit për bajram? A qoheni me fshi për bajram? Po mërë dhe në ena njerët. Menojnë që nësë bojmë sënë, po po, që më fshim, bojmë për bajram me për gjitha festat, përgaditem. Se ja do në ma shumë me përgadit, mu pak, ma pak mu me fshim, me pastrune. Një dhe këtu i pas këndofë, mirë bolë. Po, i këna të ndome. Këti ndojmë, na. Në faktu në e thash, për një kohë shumë të shkurt, keni arrit me konë në qender të vëmendjes. Dyqysh si shpejt, bam, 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 edhe arrit të të në pikën që njerëzit me ju njofë, njerëzit me ju pëlqyj, me ju dasht, edhe me pas qef, me ju pas pjesë të ahengjeve të tyre familjare. Qka e boni ndështa kaq shpejt me e kalu në këtë pikë ku janë i usët? Po, nështë ta puna, na punojmë shumë, nështë ta puna, angazhimet pak ma të shpeshta, edhe besojnë që qikja ka bo pak ma shpejt mu pëlqy, mu ndoshtë, me të kalzu drejt nuk nalëm asë njëherë me ushtrimet, me projektet jo shumë, ama po, kur është të koha, për neve, fjalla, se dikush për thotë jesë është koha, kësa i kongë, jesë është koha, na nuk i këqyrim të kotë, kur neve të na pëlqen, e në qesim kongë nëse. E publikon i kongë nëse. Në qësh janë komentët e njerëzve realisht prej atyre që ju kam pjesë të ahengjeve të tyre familjare dhe rritash? Po, mirë, e kështë keqë në për momentin. Na pëlqenë shumë se edhe në thirin edhe, apo kuptone edhe, jo, të mirë janë shumë. Dheri sa juftojnë edhe në thirin. Vitin e kaluar publikua diçka për Ramazan që e sëllët edhe si vjetë. Sa është të rëndësishme ndështë edhe në për festa apo ngjarjet caktume ju me qenë të prezente me muzikën e juj? Po, është shumë rëndësishme, po ma shumë jona për festa njëherë nuk në ka rokështu me shku, me të talëzu drejt, po
Po, marrim pjesë normale për hajëngjet familjare, dasma, këto. Shumë kaloj mirë, knaqem, edhe na bashkë me dasmorin ose... Këtë këngën për Ramazana, mundën e me na këndush kërë të mështë live në studio? Po, me ndonë dy strofa ose... Hajde, sa dëni? 30 ditë Ramazanit, askom hongër, askom pije, kur t'vjen dita e bajromit, bashk me lalën shkojmë në xhamije. Kur t'vjen dita e bajromit, bashk me lalën shkojmë në xhamije. Silu, silu, bote vjetër, ty t'ka beku perenia, Zoti është njës pohet jetër, e besone gjithë njerëzia. Zoti është njës pohet jetër, e besone gjithë njerëzia. Faleminderit shumë për këtë interpretim live, por është koha me undoj pak tek projekti i fundit, ku natë ty pët këndoj, nëse nuk ka buëm, kjo është titulli. A mos është rastisht dedikim për kuratën e ju që shpejti do të bëjt pjesë e familjes juj? Po, bashkë për kuratën është. Do me thonë fund e kry, unë nisë për të dhe unë kry për të. Po, është, po, besin që e gjojnë vetën shumë njerës, aty së është kongë edhe për kuratën e për vlonë, e hasretit, besoj ka shumë, se sot është bëdë qysh pi bojve që ka një fmi shumë ka të hasretit, dy fmi, një djallin qik edhe pi vjen mu ka të hasretit, edhe besoj që ju për shtatët shumicës ose e gjojnë vetën kongë. Po që është njështë si ide me i këndu kunatës? A që atë shumë u të ashurut në kunatën halon pa ardha? Shumë. Valla, po, është shumë e mirë kunata edhe besoj që ja ka vlejtë. Që ja kemi kushtu kongën. E kujna ke ideja si fillim? Kush e njësi si ide për me vazhdu të tjera? Me thonë drejten e dyjave. E dyjave? E dyjave. Se... Në qysh e thëshim me bo dishka të mire edhe për darsmen edhe me bo dishka ekstra për konatën edhe vlaun edhe thëmë pëse mos me bo dhe kong edhe me bonem kongen. Po tash si vla hasrete, so ish pështir me begenis nuse? Shumë shtirë. Me gjithë se sot s'pju vetin e që me të babash. Shtirë shumë është se kur në qysh ki qefa për si për lomë edhe një edhe shtirë po ja ka vlejtë edhe pritja, kemi prit pak gjatë, po ja ka vlejtë shumë. Qysh është raporti me te? Shumë e si me motër. Qysh i kemë tregu edhe në kongën si me motër. Dejër që sot, perfect. Qka e ka bu këtë raport mes jush ka gjithë veçanë, që me konseru si motër e ma dje me i bu edhe kongë? Me thonë drejtin respekti. Respekti që e kina me zveti, e ka për neve, na për ata dhe kalujem ekstra mirë. E hajde qysh unë një kunata kërë ngoj kongën për herën e parë. Shumë emocionu. Po dhe vaj, bashkë. Shumë jam emocionu edhe nuk i kemi të regu, ja u kemi bo si me fasi, edhe i ka përqy shumë. Qka tha në ta? Qka tha? Tha, ku e bot vla kongën, tha ju se. Tha nuk na të regu të dhe neve, thash, po nuk të regu në për fasit. Edhe ju përqy shumë edhe e përjten të i për mirë. Kur planifikoj me u marë tu? Këtë vetë, po. Këtë vetë, besoj, po, në korektosë me veshpe këtë vetë. Po, në këtë vetë kemi darsmen, edhe... Muzikën a doni me mbajtë ju, a doni me shiu atmosferën? Edhe me shiu, po edhe me mbajtë, na. E kemi që ashtu një farë kombinimi kemi me bo, amo, po, se kush kënon ma... Në darsëm dë vlautë. Ma mirë të përgjenë. Kush kënon ma me zamër të në. Në fakt, sigur me kunatën edhe lidhja, qëka i kështë të thonë kunatës në këto momente? Përvesh se ja kena thonë shumicën e fjallëve edhe në kongë, që normal respektojmë shumë, edojmë shumë, po edhe në përmjet kongës mujna mi thonë njëjtë atë dishka. Qëka për i thonë përmes kongës? Ja, këndojmë një strofë të kongës. Qëka mujna? Mosme. Mos ingo fjallë të botë, se mund me tranu, kur tojnë për kunatat, kanë me gjeluzu, që sheke na zemrën, e mira na ka gjithë,
O po e morim nusën, bashkë qyshje na vetë. Do të krejtë qyshje një vetë, jo, po e nusja. A ko e ndë gujtë liga që flasin veç për gjeluzia? Po, qyshë s'ka. Po, bëllë kona. Po, nuk orë se i marim shumë parasysh. Do të të ja keni dediku, edhe për mes kongës i keni tregu që s'bën me i marë parasysh. Po, po. Raporti ju është shumë i veçantë edhe realisht unë nuk e kom ditë që ka pas vënë edhe për një person të tretë me lidhjen e ju i kaq të ngushtë që e keni me njëra tjetrën. Për nusën? Po. Po, na kemi edhe një motër, edhe jemi bondit që shë i si katër motra, si motra bashkë, po kalojmë te për mirë, bashkë edhe javlin edhe me shtin bashkë me një vend mes. Qysh është, qka i ka bundë është raportin e ju i kaqtë veçanë, përfshirë këtu edhe karjerën, pastaj së bashku, sepse ndoshta është e letë me pas një raport familjar shumë të mirë me njëri tjetërin, por kur është punat e biznese, si kur mundën me ndryshu situatat? Po, me të kalzu drejt, në raport me motrën, e ma shumë nga ka lidhe dhe muzika, ko i më konë të voglë, në qysh kur e menoj ka një herë, po menoj në shkollë fillore, edhe bash një ditë të folë, më kujtu, thash, kër ishim smut një ona, tjetëra shkoj kërë në shkollë, e sot nuk mujna ashtu. Sot se i në arritë, që shko mujtë me shku në shkollë dhe kemë nëjtë në shpitë, qëta se kuptoj sot, edhe sot s'ka shanca. Që është e mundur që kur jeni një në analë të tjetëra, po shtë e thërë një tjetëri me ka? A, po, kja është shumë e vërtet. Nuk ka mundësi një minutë na dyja mos me folë, nuk ka mundësi edhe nëse del një herë në qytet, po s'ka mundësi shumë rol ndodhë, ama pa folja nuk banë, se nuk e di shka ka banë kjo në ato momente, kurse mune edhe me këto. Edhe kemi thonë edhe një intervjist të kitë pjesën e telefonit, edhe pesha se së kanë besu njerëzit, po shumë, nuk o shumë e rëndësishme ajo pjesë. Këtë të ti e kemi. Edhe, kur pesha jo, së është e vërtet, po lidhja jo është që ashtu, nuk mujmë pa njëna tjetërën, e kina shumë të lidhne. Në ashtë njerëzit nuk e kanë lidhjen me motër edhe mujnë mësë me besu, ama jo në është qështu. Që ka ndodhë për të martuheni ju të dyja? Nuk e di shka ndodha mo. Nuk e kem asë të kem ndubil. Nuk e di mirë. Apo për të vlasë mi duhet me qenë si dhja pa tjetër. Hisë se kem ndu. Se kena me ndu një herë. Se dim hisë qysh. Shumë problem. Veqë dim se bashkë. Apo shpresoj shumë që nana ju nuk penin këtë intervjiz dhe sa ju të njëse kom ndu këtë pjesë. Nana asë bobi. Se presionin sa shko në shtohet në momentet kur ju rritene. Po, normal, normal. Edhe janë këto pytjet kur po martohesh. Edhe kena përgatit. Po, nuk e marim këtë pjesë njëherë. Njëherë për njëherë karjera primare. Cilat janë planet? Qka ka këtë verë? Ka ndë një projekt tjetër pas këti për punatën? Po, ka projekte. Ka zëllë për albumin, se e përmendim këtë intervjistë. Dhe nuk ka dojë alo. Një album që e kemi fillu që 3 vjetë. Po, ndo këtë dhe na bjen gjithmonë me e përmendë dhe dhe më thonë nuk ka dojë alo. Edhe për përmendim edhe këtu të ti. E po ka dhe projekte tjera përmend që albumit. Albumin ja vlenë me përmend se shumë i mirë, jena të punu halon. Kur prapë pas ka me dojë kjo album, dhe risa jeni të punu ka gjatë? Asë vetë nuk e di, njëherë jenë bon disa kongë, jemi të i punu edhe disa, e hisë për di sigurët kur mundet me dojë. Po me rëndësi që jenë ka në proces. Po, po, po. Dos ma besoj, a jenë gje familjare dhe këtë verë të angazhuar të zakonishtë. Po, po, pa tjetër, po. Unë ju falenderoj shumë që në këtë ditë feste keni qenë bashkë me neve në studio dhe ju uroj shumë shëndet e suksese. Faleminderit. Ishte kënaqësi si çdo herë më pas në studio. Edhe faleminderit shumë për teje, gjithë stafit këtu, edhe urime festën. Urime festën edhe një herë. Faleminderit shumë edhe një herë. Ku Afër Marketing dhe kthehemi shumë shpejt.